Po, a mu i të ti njeri? Po, që ka dole? Po, a gjithë di se rejsen? Pa, që, me di që to dy pula në koshiq aty. I po, fshirë, po. Qysh je bre plak? Mirë, mirë. A je mirë, ha? Mirë, mirë. A të rrobë, po, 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 A ftohtë pasha Zotin. Po, Pe ftohtë për po, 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 Mirë, mirë, mirë. Mirë, mirë, po, po. Hajde, për djorë, bre. Hey, a vjeve dhe qka bëre? Ha, po qesh nuk vjedha. E vjedha gjysën e viskit Vranjevcit. Ka dale, ka sa tje, opa! Ka dalë se për durë, ka dalë se për vjen, ka dalë se... Ama çatrak, jama çatrak, jama çatrak, baba, ama çatrak. Ama çatrak. E dhurë valla për biri që lipirova që të më këshi, një dy pula i fshina, e? A, po mirë pas këtë bo. Vetëm ta festojmë sot. Bobe, sa vje Beluli, e na vjen ish liper edhe rota, në për molet thota. Çu këshur kush po vjen, po që unë hojnë ata. Çu. Ha? Po që unë hojnë atë mëre? Hojnë? Shu, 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 shu. Kush është për gjallë? Tu e në, tu e në. Po, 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 po. Po ku e ke marrë këtë lë, pas la ma lësh? E vjeva të plop ndërkombëtare. Au, go, e, se na pas ke po mirë për vitin e ri. Çu vitike, ka be defin që be festoj vitin e ri. Tash kem arsye bile. Bjerma sa kishën, bjerma sa kishën ta prej me një herë këtë lopë. Po qesh, ja bo, ba me herë ta be. Që me herë? Malush, ka bjergjoje? A, që të dëfatorën a? O jo, lopën o hajvano. A, lopën po thu, me rëzua? Jo, valla nuk moj. Po, a ke vjedh vet? Për me vjedh e kum vjedh kallaj. Ja lash një, dy, tre kallamoqa, edhe mashtrova. Masani e ngresha për kërpeshi. Hajt, lopë, hajt. E me rëzu, valla, ja, me rëzu nuk moj. Ka bjergjoje ti bre birë? Qysh? Qashtu ka be për brinë arzu? Unë me rëzu lopën, baba? Po ti dhe ti? Qysh unë me rëzu lopën, a? Po ti dhe ti? Qu? Quna, bom, quna. Ha, ka be gjashtu? Va, va, vallaj, nuk mund është me rëzu, e? Kape, kape! Kape, kape, edhe pak, edhe pak. E rëzove. Bobe! Ha, Bobe! ha, fol bre. Që urdhë e ti se unë s'po muj. Qyrë me virë, ti pi thu babës plak me kap me rëzu lopën, ha? E, kam një propozim. Çfarë? A ta shtim lopën me kësy, e na shta lodhët, e rëzojmë ma kallaj. E, bob! Ha, Mire ko Malushi! po. T'ja krisëm dojreve në ashtar dy në lupën me muzikë. Mire ki. Gjaja fisnike, kape. Për shumë Buar! Mirë mbrëma. Për hajr vit të ri. Hajr paç edhe ditë gotë për hajr. Ku e pas ke marrë këtë lopë? Na ka qu në nadimën. E jo mëza. A, e kush e ka shtru këtë dorë më rebelëm? Pa i bu pak hizmet të detës bre birë. Qa me bu pak ky, pak unë, pak. E ti çka vjedhe birë? Kur gjo? Një thes dhrata që ka pas me pru babadimni për vitri. Po çka po thuni bre djem? Ata prem lopën një herë, ata presim me ardhë babadimni me na pru dhuratat e vitit të ri. Qu bo, qu se na zumë me viti ri. Qu veshi që të tesha, ka përcej do gardhiqe e do mole thota e bena që thes me dhurata. Qu? A unë po thu me dala? Qysh t'ki shef, ndash re pre e lopën, ndash bina e dhuratat. Jo valla ma mirë po dal pi bi dhurata. Hajde, Hajde, bro. bo. Qe? Qështu që e vesh që ton, e kur të vish te dera, cokat fort në derë. Kur thojmë na kush është në derë. Baba Dimen me fener. Jo me fener, po me dhurata. Qe, bab? A more vesh? Po, po, po. Ha, që Po, thesin? thesin. Që thesin? Qështu që? Hajt të dha marë, bab. Hajde, kalle! Kalle me derë! Hajde me shiret, edhe na po kthejna. Hajde me shiret, edhe këtë lirio, hajde, do ta kallim krejt, do ta kallim krejt. Edhe këtë lirio, hajde, do ta kallim krejt, do ta kallim krejt. Edhe na ta lujna. Kush on derë? Kush on derë? Baba Dimën! Kush on derë? Baba Dimën! O, kush on derë këtë pikë note? Baba Dimën që le derën o ahmak të mërdhina më rej! O, nuk duhet me thonë ashtu, o gërgjuli plak. Po kur të veti kush on derë, ti thuj baba Dimër me një thes dhurata. O baba Dimni dur thot se ma kanë vjedh thesin me dhurata! Mo bre, ka me sa kisën vllozën ti tonë. Qane, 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 ngani, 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 ngani! Hamumin keni hi sot dhe mo këtu!